Lulzim Basha, i penduar i munguar i spakut, nga Lorenz Vangeli. Lulzim Basha humbi betejën e radhës me Sali Berishën. Shumica dërmuese e listës që ai firmon si përzgjedhjet 2021-it, tashmë kanë kaluar Ylberin dhe u thithën nga foltoria e Berishës. Vet Basha në rrethanat e reja i mundur dhe nga Gazment Bardhi, ish bashkëpunëtori i tij i ngushtë që tashmë nuk përton jo vetëm ta shantazhojë në publik, por edhe e fyen përballë kamerave në parlament, nuk mund të bëhet as kryetar grupi parlamentar. Ka pasur vetëm një shans, ende jo të humbur plotësisht, që Lulzim Basha të fitonte atje apo të marrë revansh nesër përballë njeriu që e katapultoi në pushtet. Një shans që mund ta bënte kryetar legjitim të PD-së së Bashkuar së paku deri në 2025-ën, dhe të ishte edhe për një herë të tretë kandidati opozitës për postin e kryeministrit, dhe jo të vazhdoi të jetë vetëm një aktor periferik në një dramë komike pa politik brenda. Ai shans ju dha nga anglo-amerikanët, por ai e shpërdoroi me dembelizmin klasik otoman dhe me frikën për të luftuar, i bindur se të tjerë do të fitonin luftën e tij. Njeriu ish do betejë të humbur, Lulzim Basha nuk arriti të kuptojë në gjithë këto vite disa të vërteta të thjeshta. Amerikanët të japin grep për peshkuar, por jo arkën me peshk për të shuar urinë, të japin shpatën për të luftuar, por jo krahun dhe mendjen për ta përdorur. Amerikanët tregojnë si mbillet vreshti nëse do të doje të pije verë, sepse ata janë si farmacistët, të japin prezervativ për të mbrojtur, por jo penis për të festuar. Në të kundërt, Basha shpresoi se do ta fitonte betejën me shpatën e huaj dhe se mbas festës me verë do të vazhdonte të tallte dhuratën e farmacistit me opozitën e veçantë dhe gjithë shqiptarët në përgjithësi. Basha do duhet të zgjidhte atëherë dhe nëse mundet ende, ka mundësi që të zgjidhë sërish të ecë në një rrugë me një kah të vetëm, të veçpallet i penduari i madh i politikës. Një lloj si të penduarit të drejtësisë, me shërbimin që mund të afroj, ai mund të fitojë lehtësi nga gjykimi politik mbi të, e ndoshta edhe e përsinë karrierë politike. Përjashtimi i liderit historik të së djathtës ishte padyshim akt forci që boronte në mënyrë të padiskutueshme nga anongrata amerikane, por deri këtu sepse ai vetë e la iniciativën e tij në mes të rrugës, i mësuar ta ketë suksesin që lepir nga fati. Basha nuk bëri asgjë tjetër për të mos lejuar ndërtimin e bunkerëve anti-amerikan në opozitë, siç thot sot vet. Disa herë ministër, 3-4 herë kryetar partie dhe kryetari i Bashkisë së Tiranës, përveç se bashkëpunëtori i nongratës, Basha ishte dëshmitari klasik i qeverisës së tij dhe kryesisht i mëkateve të fshehura të saj. Shtatori i largët i përjashtimit Berishës duhet të shoqërohej me bashkëpunimin e tij për ndriçimin e të vërtetave që i dinë të gjithë, por pak mund të vërtetojnë si të tilla. Basha, me cilësinë e dëshmitarit, do duhet të jepte prova për të gjitha pikat që sollën sanksionimin e Berishës nga Shtetet e Bashkuara dhe Britania e Madhe. Ai do duhet të tregonte fjala vjen se çfarë kishte të mangët së paku në procedurë në projektin gjigant të rrugës së kombit dhe cili ishte roli i Berishës për ta shmangur atë vetë me procedurë nga hetimi gjyqësor. Basha do duhet tregonte çfarë di për mekanizmin që ndezi barutin që hodhi në erë kërtecin dhe në çfarë mënyre Berisha minoi hetimet për tragjedinë. Si një dëshmitar i dorës së parë, ai do duhet të tregonte se cilat ishin mjetet e përdorura dhe në çfarë rastesh Berisha kishte demonstruar gatishmërinë e tij për të mbrojtur veten, anëtarët e familjes dhe aleatët politik nga hetimet e pavarura dhe përpjekjet antikorrupsion, siç shkruante sekretari Blinken. Basha duhet të tregonte detaje të jepte prova të reja se si dhe në çfarë mënyre Berisha kishte përdorur pushtetin e tij në përfitim personal dhe për të pasuruar aleatët politik dhe anëtarët e familjes së tij në kurriz të besimit të publikut shqiptar tek institucionet qeveritare dhe zyrtarët publik. Se ish ministri i brendshëm, ai do duhet të ishte dëshmitari kyç për të treguar se çfarë kishte ndodhur në të premten e zezë të 21 janarit dhe rolin e Berishës mbas qytave fatkeqe të automatikëve që pushkatuan 4 qytetarë në bulevard. Këto e shumë të tjera përfshi edhe procesin e falsifikuar të garës për kreun e PD-s përballë të ndjerit Ulldashi apo edhe beslidhjen e tyre të fshehtë për zgjedhjen e tij si kryetar në korrik të 2015-s, të duhet të ishin të vërtetat alternative të këtij protagonistit të së shkuarës. Lulzim Basha nuk bëri asnjë nga këto akte që ta shndërronin në dëshmitarin e penduar publik, politik, por ndoshta edhe të njerëzve të Altin Dumanit. Vetëm me një betejë të tillë ai do t'i shërbente opozitës, duke larguar liderin e gabuar, por edhe ambicies së tij, që ndryshe nga flokët, po i thinjet nga pritja që nuk ka fund. Lulzim Basha nuk është i vetmi, por ai bie më shumë në sy në një radhë të gjatë politikanësh që suksesin e tyre ja dedikojnë qelepirit, rastit dhe fatit, sa herë që vullneti kryetarëve të partive sillte edhe fatin edhe rastin për këtë kategori. Shumë nga ta kanë ardhur dhe kanë ikur nga skena duke lënë pas vetëm gjurmën e lagur të pulave në rër. Të tjerë nuk kanë kuptuar as pse kanë ardhur, dhe as pse kanë ikur, e të tjerë akoma presin që fatin e tyre ta shkruajnë në mure qelie. Që edhe kur nuk mbyllen me çelësat që mban Dumanin kasafort, janë të blinduara me mure frike. Ndaj sot, nëse Basha pret që betejën e tij të nesërme për leadershipin e PD-s ta fitojë me akrobaci kuvendesh apo dhe me duart e spakut, ai nuk do të jetë aksioner në atë fitore të mundshme. Duhet luftojë fet, duke u mbrojtur në sulm, qoftë dhe me dhuratën e farmacistit në dorë përballë Berishës.